t'i marrë është borx Gazbardit protestuesit kundër Blinkenit, nga Meropase. Ka një ndryshim të fort të mënyrës e si e ndolli Berisha protestën në emër të bashkimit dhe si e shiti pastaj si protest kundër sekretarit Blinken dhe SBA. Para protestës tha se kjo protest bëhet për të festuar bashkimin e opozitës dhe të vërtetën e dënimit të tij. Gazetarët e tij e përsëritin qartë këtë në komentet e tyre televizive apo në portale. Pas protestës e ndryshoi motivin. Të njëjtët më njëherë konsideruan protestën një përgjigje për vizitën e sekretarit Blinken që mbështeti regjimin e Tiranës dhe injoroi Berishën. Ashtu si u maskua për gati 2 vjet, duke sulmuar Lulzim Bashën si besprer për të maskuar betejën me SBA-n, tani po përpiqet të bëjë të kundërtën. Po përpiqet të festojë bashkimin me Gazmend Bardhin dhe ta paraqesë dhe këtë si një protest kundër SBA-s, me që Bardhi preu në besë SBA-n për të. Në të dy rastet ne e dim ku e ka hallin. Hallin e ka tek SBA dhe aty është i sinqert. Është në të drejtën e tij të bëjë luftë me ta se e kanë turpruar në pleqëri duke e sankcionuar si hajdut familjarisht, si minues të demokracisë dhe shantazhues të sistemit të drejtësisë. Por betejën me të duhet ta bëj hapur. Jo herë duke ofshirur pas Lulzim Bashës si besprer i tij në favor të SBA-s, e herë duke ofshirur pas Gazmend Bardhit si besprer i SBA-s në favor të tij. Ai e ka tani një fraksion anti-amerikan të vendosur në opozitë dhe mund t'i gëzohet kësaj arritje të tij. Edhe për Shqipërinë është më mirë një fraksion anti-amerikan legal i sinqert në rrugë institucionale që përfaqësohet prej tij sesa njerëz arrivistë që flasin në emër të SBA-s, shkojnë e bëjnë foto në SBA dhe thonë jemi njerëz të amerikanëve në politikë për t'i shpëtuar gjyqeve, për të marrë ndonjë votë apo për të shantazhuar Berishën t'i fusë në listë. Kjo ëndra e tij që Shqipëria të vërshojë në rrugë kundër Blinkenit nuk do të realizohet kurrë. Nuk ka pse pretendon atë. Ndaj Blinkenit mund të protestojnë vetëm njerëzit e tij, i thtarët e bindur të tij, që e kanë lidhur fatin politik me të. Dhe nuk e kuptoj pse Berisha si duhet të thotë që kishte pjesëmarrje të lartë, pasi njerëzit tani janë të numërueshëm. Ati i bëjnë punë dhe 30 vet poshtë penxheres, e jo më 3-4.000 vet në bulevard. Në fund të fundit, ai e di që nuk i shkojnë qytetarët në protest. Kur shkojnë qytetarët, protesta është e popullit, nuk është më e tij. Ai nuk ka nevojë për protestat të popullit. Ai do protestat e popullit të tij, dhe ata që ishin dje janë populli i tij. Nëse ai do të ishte i bindur që do t'i dilnin ata 3-4.000 vet, mund ta thoshte më parë që këtë protestë kemi kundër sekretarit të shtetit. Nuk është pak të nxjerrësh 4.000 vet kundër sekretarit të shtetit. Problemi është që ai beson se njerëzit e tij gëzohen më shumë që u ka shkuar Gazi dhe Saljani, sesa mërziten që ka ardhur Blinken në Shqipëri. Edhe për këtë, i duhet që për sulmuar Blinkenin ti marr borx Gazbardit protestuesit që festonin rikthimin e tij tek burri i parë.